Fëmijët e shtëpisë së fëmijës parashkollore në Shkodër kanë kaluar çaste disi ndryshe në një atmosferë të këndshme dhe tepër të ngrohtë. Ka qenë mjeftinia e Shkodrës, e cila ka shtruar një iftar me rastin e muajit të shenjtë të Ramazanit, mbrëmjen e së dielës. Mjeftimi Muhamet Sytari, teksa kërkoi nga institucionet më shumë pushtetje për këtë kategori, theksoi se ndër qëllimet e këtij muaji është rritja e solidaritetit dhe harmonisë mes njerëzve. Është një kënaqësi shumë e madhe që sot jemi bashkërisht në oborrin e kësaj shtëpie të madhe, që kujdeset për këta fëmijë të cilët kanë shumë nevojë për dashninë dhe për kujdesjen e të gjithëve. Muaji i manushëm i Ramazanit është një muaj në cilin ne përfitojmë mesazhet që na bajnë me ken për herë më tepër bamirës, solidar me njerëzit në nevojë. Dhe njëkohësisht unë kam dëshirë që nëpërmjet kësaj sofre modeste, po të mushën me shumë dashni dhe respekt, të ftoj të gjithë institucionet e qytetit tonë, biznesmenët, që të kthejnë vështrimet e tyre, zemrat e tyre nga ky vend. Edhe unë lutem me zemër që qyteti i Shkodrës, që shuhet për bamirësinë dhe shuhet për shpirtin e besimit, edhe respektin ndaj përkujdesjes ndaj njerëzve në nevojë, të dëshmojnë veten her pas here, duke u dëshmuar solidar me këta fëmijë të cilët kanë shumë nevojë për ndihmën tonë, për përkrahjen tonë. Këtij qëllimi shërben edhe tradita bukur e shtrimit të iftarëve, ku njerëz të shtresave të ndryshme të popullsisë mblidhen në një tryezë të përbashkët. Më pas, një atmosferë të ngrohtë vllazërore është konsumuar vakti i iftarit, i shoqëruar me urimet dhe lutjet për një dhurim dhe sakrificë të pranuar.